15 muaj pas rastit tragik në mudularin e Tetovës. Sot kanë filluar punimet për heqjen e mbetjeve të objektit të shkrumbuar. Mosheqja e mudularit për kaq kohë të gjatë nga drejtuesit e spitalit arsyetohej me ndalesën nga ana e prokurorisë. Leje kjo që Spitali Klinik të Tetovës ju dha para vetëm një muaj, ku deklarua se objekti nuk është më pjesë e provave materiale për hetimin. Punimet për heqjen e modularit pritet të zgjasin 2 ditë, ka informuar drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës. Në vendin e modularit pas heqjes së mbetjeve pritet të krijohet një park të vogël, ku edhe do vendoset pllaka përkujtimore e 14 viktimave, që humbën jetën natën e kopshme të 8 shtatorit. Vitin e kaluar, për rastin e djegjes së modularit të Tetovës, për të tretën herë që nga shtatori ka dështuar fillimi i seancës gjyqësore, ku të akuzuar janë dy ish drejtorët të Spitalit Klinik, Florin Besimi dhe Artan Etemi, si dhe mjeku për djegjes i modularit Boban Vucevski, si dhe Spitali Klinik i Tetovës si subjekt juridik. Seanca e radhës është caktuar pas 4 ditësh.